Komentoj që ju bët për listën e Partisë Demokratike, sepse në fakt disa prej atyre që janë në listën e Partisë Demokratike edhe ju i keni kërkuar të bënit pjesë të koalicioneve 2009-2013, Duka, Dule, Shpëtimi Drizi, edhe në Andoka që ju se përmëndët. Por në fakt do ndalesha vetëm të lista e Partisë Socialiste. Janë dakord me logikën tuaj që Fatmir Xhafa, një personalitet në Partinë Socialiste, për shkak të hapjes së listave do të ketë vota personale dhe renditja e tij mund ndryshoj. Po ku Nëse e është dëgjoj këtë? Unë domethënës. s'fola fare për këtë. Jo, nuk folët ju, po flasë unë. Ju folët për hapjen e Dakor. listave që do ndryshonte Dakor. renditjen. Dakor. Për këtë folët. Duke qenë se është 23-ti, për shkak të hapjes listave mund ndryshoj renditja. Dakor. Apo edhe Pandeli Majko. Por fakti që Ditmir Bushati nuk është fare në këtë listë. Desha të dia të merja konfirmimin tuaj. Është e vërtet që keni pasur debate të ashpra dje edhe me Majkon, edhe me Xhafën, edhe me Ditmir Bushatin, i cili ju ka kujtuar që ju vetë keni vlerësuar si një ministër të suksesshëm dhe tani përmes një faze që ju e keni personalizuar procesin e përzgjedhjes kandidatëve, e keni përjashtuar atë. Është e vërtet ky debat dhe nëse mund na thoni kush është arsyeja që e penalizoi Ditmir Bushatin, qëndrimet e tij si ministër apo qëndrimet e tij si drejtues politik i qarkut të Shkodrës? S'parë njëherë keqardhje për lëndimin momental të atmosferës për shkak të kolegës tuaj, sepse është shumë e rëndësishme që të nëvizohet që nga fakti që ata të cilët nuk kanë lënë gjë pa i bërë Fatmir Xhafës, syri pik net dhe neti pik sy dhe me të katër sytë që nga syri i Saliut, te syri i Lulit, te syri i Ilirit, te syri i Monikës, ata tani janë shumë të shqetësuar që simboli i reformës në drejtësi nuk është në listën e PS-s. Do me thënë, shqetësohen se PS-ja nuk po konsideron një vlerë kaq të madhe, ndërkohë që atij njeriu nuk kanë lënë gjë pa i bërë, duke shkuar përtej çdo limiti moral, etik, njerëzor, do me thënë e kanë sulmuar si kafsh. Tani, me një herë, ndjehen të lënduar dhe flasin në emër të opinionit që është lënduar. Kjo është për të nëvizuar sepse është rëndësishme që njerëzit ka mbajnë parasysh këtë. Se sa të lënduar, se për çfarë u lënduan këta? Këta kanë hallë se do humbasi Partia Socialiste. Këta kanë merak që skuadra e Partisë Socialiste është dobësuar dhe këta tani po ngrenë zërin për çfarë? Ndërkohë që përderisa unë erdha këtu dhe përderisa po e bëj të bashkëzetim, sigurisht që nuk kam ardhur këtu që i shmangem asnjë pyetje. Dhe me shumë kënaqësi do i përgjigjem edhe pyetjeve që lidhen me individ, sepse është i moment i tillë që flitet flasim për individ, sepse unë nuk e bëj zakonisht këtë gjë. Por gjëja që është e çuditshme është që përsëri flitet për lista fituese, për lista jo fituese, për njerëz që janë, për njerëz që s'janë, ndërkohë që këtu është komplet përmbysur koncepti. Është përmbysur koncepti. Këtu nuk ka në këndvështrimin tim dhe në konceptin mbi të cilin është ndërtuar skuadra, këtu nuk ka lista fituese, lista jo fituese, këtu ka objektiva. Dhe këtu nuk ka, se këtë thash më parë, nuk ka vend për të vënë stenda dhe për të vënë njerëzit në stenda sipas historisë dhe sipas kontributeve
që këta kanë dhënë në një segment apo një segment tjetër. E thash dhe më parë, po që puna për historinë e Partisë Demokratike, Sali Berisha është pa diskutim një ju më rëndësishëm i asaj historie. Po tani, kjo është ndeshje për të dalë për para popullit për të ardhmen, apo kjo është një kohë kur po shkojmë në i panajirë që të ekspozojmë reliket dhe antiket dhe individet si pas historisë sonë. Kjo është shumë thjeshtë. Skuadra ndërtohet për të fituar dhe për të maksimizuar rezultatin me të gjithë lojtarët që ka. Se nëse doni të dini dhe nëse do të flisja unë për Fatmir Xhafën, atëherë çfarë mbetet për ju pastaj? Se i kam thënë gjërat siç i kam menduar dhe siç i mendoj edhe sot për Fatmir Xhafën, kur shumica e jush ju qep mrapa dhe nuk i la që pa thënë. Pse që nga ndryshe sot për disa nga ju këtu? Sepse kundërshtarët janë shumë të shqetësuar. Janë shumë shqetësuar se i ka dalë përballë një skuadër që as nuk e prisnin dhe as nuk din tani se si do ta luftojnë. Dhe nuk kanë për ta ditur dot deri në 25 prill si do ta luftojnë. Se është një skuadër me shumë fuqi të reja, është një skuadër që ka energji të jashtëzakonshme për këtë ndeshje. Ndërkohë që skuadra e PD-s nuk ka energji, është skuadër pa energji, s'ka energji. Nuk ka energji. Dhe ne kemi vënë të gjithë drejtuesit dhe të gjitha figurat që kanë marrë nga Partia Socialiste pafundësisht vlerësime, mbështetje, promovime aty ku duhet në skuadër. Kemi bërë ne ekspozit. Dhe nuk është fronti i betejës. Nuk është tek emrat e parë në listë. Fronti i betejës është tek objektivi dhe tek objektivi shkon generali, tek objektivi nuk shkon në gjithë trupa. Nëse generali nuk është aty i pari. Pastaj, me që më pyetë për Fatmir Xhafën, Fatmir Xhafa e ka pranuar sfidën për të kontribuar për skuadrën në një pozicion ku sigurisht duhet të bëjë një përpjekje për të thyer listën. Por ama, duke qenë aty, kontributi i tij për skuadrën dhe i paçmueshëm. Shumë e thjeshtë. Sepse nuk kemi ne, o thashë në fillim, nuk kemi ne një skuadër që është 1 deri në 19, që është objektivi bazë, që funksionon dhe pastaj një enturazh që shkon nga mbrapa, siç ka ndodhur në shkuar, kur listat ishin të mbyllura. Sot janë listat hapura dhe sot në 100 nga 100 deri në 36 kemi lojtarë që do të luajnë rolin në fushë dhe po ju them prap do të shikoni në fund. Do të shikoni në fund kutit. Do të marrin të gjithë vota. Secili ka i profil, nuk është kot aty. Nuk është as për t'i thënë hajde se po të vlerësojmë ty, se kur ne luftonim për liri, ti sjellje ujë. Ktu është çfarë na jep secili sot në këtë moment për skuadrën. Nuk është vlerësimet e tjera bëhen jashtë kësaj, kur futesh në fush, nëse një lojtar shumë i mirë është i vrarë dhe nuk luan dot, s'mund ta fusësh në fush. Për atë që ka bërë në të shkuarën.